E, jo, s'do të me kesh, na. Na tre pras s'do të me kesh. Vajma kërkojnë falje. Ju vallojnë punina keq, unë ju kërkuva. Edhe pse realisht nuk mendoj që janë hekë që ato parë për çmimit tynve, po prap se prap. Normal. A din... Unë ndiva keq. Anin të ja, kallzum vesh. Mu për të tonë, për paret. Jo vesh tre. Po ba... Veçanërisht për të ndjekin e vrejtës, po paret realisht. Urdhno? Se cili që kanë pjesë. Unë e di që ju i keni hek se cili ka 3330. 3330. Po, se unë e kesh të knu Po, po, kongën e time. ky, e ky tu na kallzu neve u bu. Po, e unë e tu menu që kanë marrë me knu këtu. Ky e ka marrë që ka marrë këto Po, që sha, zotën ashtu mora vesh. O këta ky me Labilutën janë këtu tu knu. Okej, hajde që po ju Po, ti ma kallzoj, ke thonë kanë që ardhë me knu. Lëndrim. Që ky po më këtë Unë e informacion. kum kuptu. A mo ta informacion për jashtë e pa të informu që aton, do më thonë vesh një sen. Ku qas. Këtu Po skandal ja të urur me na qëto ju kanë lidhë dhe Ai Alps nuk i dol dje shkoj me ndru bateritë, kish je krejt këto të Ai mikrofonit, pa këshira kapa atë kanë kish ndus për qëta? Ah, që u të atë E nuk e qesin në klip. Sa Cila ta është ja më e kum rëndë? folë në ndrim, ti se morë. Pse më thëshë më ngjyrën e keqe që më pëlqej vetja në video? Kush t'ka thonë më vish A vete si Benita s'ban me fol heq. Realisht do mund. Sa më më rudokësha. Që shpo edhe unë e Ngjyrë bash e saret të mirë. E kisha po. Po, që të të shpita. Po, na që aty përqajna kun të folat këtu. Pasha zot e krejt kot u kon, po e di që u kon diçka krejt kot. Ti ishte më kanë të ndru e erdhe në atë moment, po s'do me thonë diçka. Edhe se botën me ma fojë s'di se çka i kum thonë lëndrimit që aty në vesh. Asun që sa Aty diçka interesante po shprej e gjuhës trupit. O kon diçka interesant, po Po çka nuk e di. se çka të kum kallzu nuk e Nuk e di. di. E di. Nuk e të di. Pe di apo. Se di. Na. Jo, asë s'po di. Pak a shumë. Na shta që ajo. Po dhe në lidhje me klipin e parë që ashtu. E hangëm tash ti. O, kur më nalë. Valla bubi noti po vjen O, bota. ku- Çfarë bën? Hajtë lësë të mijat janë. Po më ju shohim ato. Po që ata dhe kushtrim. Se di pse u qete. për një Po zakonisht mikrofoni të goja. Po unë e pranoj për vete, që e kam bërë kam kërku falje. Po ma ka tërhjek vrejtjen. Po dhe. Seriozisht, edhe në mënyrë të ashpër, Sa normal. herë kena fol në vesh, kena fol pa lidhje, vlla. Edhe besoj që secilit ja kanë Po bërë. jo, Kena a din fol, shë puna, pa se lidhje, logjikisht edhe ju me tret, fol në vesh, me jeni në banor që jeni qenë hipi fillimit, Po në edhe gjithçka njihet. Çka Ishte të do dolim që biseda, sepse kallzoni, nuk kanë me aq i bjen që kallzoni çtu Po, më është në lojës fakti na që isa, ban. nëse kallzoni diçka jashtë lojës, i bjen që është se me kanë diçka shumë e parëndësishme, nëse kallzoni diçka Po, për veten ose si dëshironi. dëshironi. Po, Një dinamik komplet. Kushti de pa lidhje është, Edhe të dëllap janë kanë është po është rregull e krejt, amo normalisht e ju tre që jeni banor të fillimit, çto s'keni shameja pas informacion Po, as kush për e. një me kanë shumë pa lidhje. Veçanërisht Sa për herë lëndrimin, Klodin edhe Dhe Elionin. Realisht Elion. dash me kon veçanërisht për Klodin, Elionin, Klodin ose Klodin Elionin dhe lëndrimin. Se kujna i thot vllai mam kujdes mikrofonin non stop jeni ju. Vallaj, mos u mundo tash me nxjerr veten. Qysh Unë e mundet me kuptoj nxjerr veten. veten? Dashur lëndrim. Ti Jo, valla, je këtu që aty Leona. i përfshin bashkë me A e din neve. çka e kam unë një të mirë? Pozicionimin e krevetit. Që me dëgju. Kum fol edhe me Aurorën. Ato sqarimet që dolin prime, ty në dyve. Unë e live isha. Veç kthehna në krat majt, i këshyri, për cili, kur dolin këta në prime, unë sa në që e kum pa ma herët, edhe kur si këshyri, e ke vrejt. Po ti i bë flok shtatë më e kom pa edhe Live isha, Edhe vlo. veç dejt marojmë hisë. Kërko kushtrimi. Ej, një ditë. Ani çka ka thënë prime një ditë kushtrim, shua po ta kqyre Klodin ta çka ka me bësh tash, ta shku pe den ta. Leja, E kum po. Me shumë me tash kushtrim. Amo jo se unë e bona që po flaj, amo në kitë qut, jo më në kitë një. Po që në vjetrën e limshës me albën në gjumë. Amo, nice, nëse është, po mënej, jena shumë nga të punit, edhe ndodhin si sene, Jo, se ky gjyt këtë shtëpia kësaj që ka thotë ku me diçka. Që ka po dhe kjo është fakt. Qa kum bë mërën që kum kallzu që ata do janë reja. Po normal që kjo dy javë s'mund me kanë si na që dy muaj e gjysmë. Ja, mërë, pura i sens është. O qa reu në thash po E, vin me Limi ka knu. pu informacion, unë e më lavandri jam kanë, edhe ka bu gabimi mat mat, për Limi s'u këtu dhe se qeten. Po edhe për followers na ka kallzu edhe për shumë sen. Unë e ju. Kush, Limi? Për me jasë është informacion, unë e kum thotë se ju hinë Instagram aty, nuk e di, Pa të kallzu dy, a? pse? Hani pëso mu labi ma ka kallzu një sen. Ka fol. A mu labi Po, ma mu ka e di kallzu unë një që ka sen që ka fol. lidhje me javën e parë që kam hi. Për mu e A e di. ka Po tash kallzu ajo është- diçka, Po, Është diçka që ka s'ka që rëndësi këtu në lojë. Su dash nuk kallzu. Është diçka që ka ndodhur jashtë. Mirë edhe Kjo ke gjë pak më shumë. fani, kjo jam e Në përskënese. lavanderi, kujnë. Valla Auror, për qatë informacion s'kisha ngo heq, u mënova që kanë marrë me kënu. Po ju më ato se... Që e bash ara ata, ishalla bajnë... Po ti se ti as e kuptove i rrjedhën e bisedës, a? Ani unë ju drejtova lënë... Kur më thajti, më thaj me buzëqeshje. Edhe bile bile më do këtë thash, ma merr menja. Wow, pas marrë me kënu. Unë të prit finemin e butrin, ti këtu me kënu. Unë e halo ma shumë. Kjo asë emnat s'pidin, protagonistat? Edhe emnat unë si kum përmen, po tani kjo ishtë dojtë të e kish bo. Na, asë emnat si kena përmen. E konë bashkë herë jashtë? Tash mujna me fol. Po tash me zhudo, tash me dy e ka bo jashtë. Ma e madhe, ko ka bo prej meje që të se që u bo jashtë. Për një me, kam s'u bo jashtë e madhe. Hmm? S'u bo jashtë e madhe atëherë. I kena mi që. Gjashtë orë për këna po, më falë. Ani Klodi të kaki. A është tash ku kanë kopa pet? Qa tha tjerë jonë? Veç për shkë. Ka bërë është informacion i gabu, a pse nuk kum po. Po se ti edhe përmenet e Butrinti ka marrë me kënu dja, diçka par dja, ishte në finale. Është informacion i gabu. Jo, thash vllai madh ka me pru finemin për finale. Po dhe unë qëta, edhe me qëta e kam lidhë. Po na e kare. A ma, a peshe se... Po s'pak të dhe për mu që s'pas kam po kusen. Hur. Le ta uraj me dorë tem. Po dhe po, na për po të A, si janë gjujt me pistoleta? Hajt ma. Moj se s'di, ma Jo, shumë pa nuk di. lidhje, a din kështu Po bukur dhe është diçka. s'duket, si skutha, si gratë e këqija. Ty bën në vesh s'kusha thuj, Jo, keq del, seriozisht. Duket keq si gratë e Unë këqija, vesh- vlla. Na po keshim tash, s'po keq ka ma, ka me Po, bë, po realisht thu mirë se im ka folim diçka, mo realisht s'po folim kur të jetë. Po të afro të vesh. Thu se po dina diçka, o zot. Pa shumë mrapa këtu. Ja, mu ju. Unë e du me lidh mikrofonin kështu me për goje, me lëpit. Veçanërisht Klodi. Veçanërisht Lëndrimit, Klodit dhe Elionit. Si gratë e këqija i na bo, edhe thojsha burr, nuk du mu bo si gratë e këqija të bojt llafe Leshi ndërkohë. për leshi. Po po mirë notë, po. Ama dikush që s'ka shpresë sa me fitu hiç, çfarë po qartet? Jo, së qartën tyre. Jo, po filloj me bo fushat. Jo, produksioni. Çka s'di me shpi kolla, jo ej. Për jashtë për një me, veç njëna kish dalë. Nëse jo krejt, diçka kish dalë. A pas ka edhe diçka Unë e tjetër? kum dhënë mendim, po kur s'kan mujt me kuptu. Se edhe unë më vesh Ashtë, të kum fol, do me mikrofon, ka më me cilën mikrofon. informacionin e pranoj. Asnjëherë kur më kohë të fol me Lëndrimin, s'm ka dhënë vllai madh kujdes mikrofonin, nëse Normal se mënyra që kontrolloj isha kesh mikrofonin. shprehasht kanë për mos mu diktu. Ka thënë një. Ani, nashta s'e kom kuptuan. Po bëja nisën. Ama nice, ma më rëndësi pëlqej që duka. O, mu shpina e më pëlqeu, pse jam dobësu, jam lig shumë. Prapë mirë. Edhe mu edhe unë s'po deq na ke. Që aty ishte qaj fokusum, jo që po thoni, po qysh po dalë, qysh po du. Prime, që e kom po vetën, një vend të ecë, lim që jam me orë, që të fol, edhe kom kalu që aty. Pak nacio me kap vetën. e. Unë që tash ty kom hongër outfita, gëzim ma i madh, më thonë këtë klipet e prime me 3-4 outfita ndryshe, thash. Oh, A mu qysh Lëndrimi krejt u nia, të na kallzun vesh krejt je ni burr. oh, ju po mos gëzim full, tash të Ah, okej, Po që na kallzon. Kjo ishte me kallzu këtu me bo nami. Mas, po, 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 dhe masove, mas, ajo kohën, do me thënë, ti na ke kallzu në party, unë që para 3 dite e kom kallzuar, sa veç mu ka kujtu. Ajo se di, më nuk ka qatë ditë. Që kanë marrë me kënu Do me butrinti. thonë, në party, unë e ti kusha të u bo gati për party. Po, Shpëlqy. po, më veç e kum thonë, janë kanë të vogël për ata dy, Sa diçka pa kështu lidhje, veç e imagjine kum sa kështu si idiot llaf dalë pa për të lidhje. sene. E ta në qatë dit, veç para 3-4 ditë, tash, unë tash kum jo kallzu. Ma shumë po vjen marrë që jam dalë jashtë për këto 10.000 euro. Sa kanë Kisha thua ata? kallzu nga e ma këtë mija ta qa. Kur gja s'më surprizon pas që janë harxhu 20.000 euro për tonin, valla s'më surprizon kur gja mo. Allah i pare. Këtu dhe Një me, kur të këshërsh, si do që tjetë, ja ka vlejt. 20 mijë për si sene, edhe pse janë shumë këputa, pa lidhje, ja ka vlejt. Kena kontribu Për krejt. momentin të bërë krejt, vëllo, nuk jam... Zaman, da si s'të si gëzi? 20 mishja për tonin, Ja 20 mijë. it hurts. Ja, One of the smartest moves Për shembull, mundet me kon diçka ma vonë, që mundet Qërë se me shtu ta çmimin. shokollaj Inshallah, valla se 159 boll kara. Edhe që kom pas plan. 159 Po i keni dhënë 20.000 euro. Po dhe mu më ka me traum prej programit tjetër O, që zbrit çmi. Si kem Me 169 e disha që kom e bu. Me 159 s'kom vjen. Gjena me ashtu edhe ne... 12.000 kanë shku. Programi E tash tjetër. hekja A di që përqindjen është e me hek pare? 2.000 janë shku. Programi tjetër që t'heken pare. Kontrollo Kujdes! Se kontrollot lutna. A kena A mirë, ke ma. pas formatin në anglisht? Formatin tem, edhe qysh është, që ti e kin pare. Po, Ta po, ditën e tretë prej 100.000 euro kena rënë 1.000 euro. por zotin, që keni Në tre ditë. Kena lujt shah. Do na jo, lo, qa ke bo? A Tani e ke bo keni ti rikthyer. najsen? I kena rikthy dhe në 62. E pse po menoni ka me ndodh diçka që rikthehen çto para? Po më thamë, veç. Besoj. Ka pas raste që janë rikthy. Ka më ka raste që shkoni Po dhe ne, nëse nuk rikthehen, veç ja lyp një labi në tregje, se ky i ka. Jo, 20.000 për tonin, tash më kujtu, ka thonë labi është tjenë. Mu më ka thonë 20.000 euro, po kam qef. Veç merë edhe mos më shëro. O, ton, je djalosh, valla, veç 20.000 euro. On e din ti thënë. Se ka të klipe. Vallaj, veç edhe 10.000 pak, si janë për qaq pa lidhje. Se, se, Amo ta shumë, merr jo menja, pak, ku po me shumë di pa çka... lidhje. O, sa i natë po më vjen tash mas. Po se është pa lidhje. Pa lidhje, shumë pa lidhje, se nuk është... O, me kunë se kena full, kena bu naj strategjia, naj sa Se thot bo një. me bë njëherë Po as strategji qato duhet. se Ka kena. mujtë më konë ma keq. Më shi treve në minim. Amo që e bënën të natë për tjerë, Shumë në vëmendje, a, vëmendje, tre, mos veç qa po na del. Kishin kanë na tre, besoj që e kishin ba, po realisht shumica e kishin ba kështu. Po aty në fund do të cek që ketë dëshia. Jo, veç, Po, jo, jo, kishin- tha, veçanërisht. Amo nuk të raj, po ta qef edhe unë diçka bile. Një informacion të lehtë, një Ke të pa folën qef ma shumë vesh. edhe me po vetën. Po de, s'm ka ra. Po nejse. Nëse që ajo dytë bilejna konë të lymë, ne shkujna. Eliona Lëndrim, Klod, Kushtrim me shkru për shembull aty. Për mu, unë kisha dhënë për Amo, datë nesër. Është një shenjë, veç një sekond, është një shenjë që emri jam u cek e fundit. Kjo është një shenjë. Je ma e re, ja. Amo, ej, si e fol me mdovun Eliona ma heret që të sen. Për Pasha vëmendje. zotin, para një ure, Amo kjo jena nuk ke veç kun, për informacione, kjo ke edhe mos respektimi i rregullës Po, kontrollon mikrofonin. normal. Ke, Informacion ke, ke. E pa me dolqen që citë A? që se ka marrë mikrofonin me veti, që Jo, ja, vetëm edhe ishte për ty ecë. Mikrofon, ajo s'ke tu fol. No, no, Unë e ke. te, a kem tu ndrua aty që E kem. po si qitë, ke Po kontrolloj sune mikrofonin nuk dene e qa u merrshin. kon të folën, normal, njerëz. ke- Goja Po, më po, na po, të ndutesha po, sa për informacion, Po po dhe, amo unë i thash edhe Edhe Aurorës. pa fol, Aurora, edhe Që pa fol. jo, Au, E pa me dolqen ty nuk e ecë. dini që ai një kun të Po, folë dhe që kam ato për që- mos me kontrollu mikrofonin. Po, që ata se dhe po kena thëm, respektu, se jeni kun po. të folë diçka. Se unë të Në kohën Aurora? isha Po. kohë me lëndrimin të vesh. A, a kem tu Ama- fol? O lëndrim, me kon ashtu më kishin qitë mu për shembull, sa herë më thojnë kujdes e kontrollo kur jem të flajt. Po Po s'më kanë lëndrim qitë. nuk na nalet goja, normal. Nuk na Ja, nalet pa ina goja, tu po të që ai mira me klipi që vesh dul të që tame, aty, po s'ta. unë ti për shembull nuk është që kem të fol. A dul dal që tu mos Po, fol? një zoni, qysh jo? Kem të fol. Po, mërë, një zoni, kësaj A, a, ne zoni. i kom thonë, jo vllaj, a- ato një thash vllaj madh vesh një sekond, jem kon të thonë. Po, po, levis. bre. Amo diçka jeni kun të folë. O 100% lëndrim një kohë të fol, se që ato i na kohë të vesh, më të bo gati, me shku qa pak. Edhe me kena të hup trak se të vesh, si na të bo kurgjë dhe një informacion, po kom qef. Po, Ja, ja, garant, s'ke, nuk e për informacion, Ej, të se ato me Kushtrim, bajë a di ka kështu. kohë? Kushtrim, jo, Ja gati po shko me konë. dal që në mëre, ja po me dal që. Lëndrimi u kon të pyet Aurorën, what's your favorite color? Bën edhe ajo apo s'bën. E kom bu na na gjë tjetër aty pyetje. Atë s'ka lidhje. Po qa kemi në në vllau lëndrimin se kam Po të më dhimë, informacione, po kështu ke. Vallaj veç edhe kush ka jep informacione dhe Ludo. Jo, 20 tonin. Ludo? Se po, po gjuhet. Ma mi të kisha aty. Me t'ju kthy që tash kur të thejnë ai thonë. Qa ju ka thonë ke? Po, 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 po. E, o, edhe unë e kom thonë këta, unë s'e kom. Ti më ke thonë ka kallëzu Iku në Ludo. informacion? Iku në informacion? O mërë edhe Limi Hekni ka thonë këtu shumë tema, informacione, hekni Limi këtu ka thonë tema. shumë, unë e di. Pej sotit nuk Po, thënë. unë e kom di që apo thot ai, se jam konë Unë me informacione të limit që kollaj alo. Njerë dhomën e rrëfimit. A? Limi me mua e ka ngrë dhomën e rrëfimit njerë. Ludo me mu e ka hongër. A mu i Hajt, leni poshtri këtu botës, sen s'më ka kallëzu. Veç ajo zgota dorë më herë, thash halal të kovës s'ke jep asnjë informacion Po çka me kallëzu që Ludës. rrinë në gjumë. Me Edin e di që e bëjshin laf edhe thëshin kujdes e kontrolloj, ajo është tjetër më be. Herë më ju thojshin kujdes. Po, po i thash e vetmi arsye se kanë qitë se Edi nuk është këtu, po është jashtë. A disa herë i kanë thonë. E ka myt informacion, ai zar Po do të më ka jep edhe mu, më ka jep edhe mu personalisht për mu. Po edhe mu. mu ma pak. Qëre, okej, këto automatikisht, këta që po preken, Realisht shumë mirë për mjenë që u duka që ato, nëse bile hajrin s'ma keni pa Po sherrin pse në mu mashinë. prek banor të vllakut gjithë se cili e kena bo qatë sen. Benita Po, po kush rrin ma gjuhet shumë edhe qut? del vetë në klip. Kush rrin ma shumë E hongë. ma gjë dhe folin. Ta, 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 krauna. Se e kështu dhe piksa jone. No, pa Natë, natë, po vetë o kushtrim ti ju, po ju në gjëmë. Ej, qka qishte? Ja, vetë nuk kom Jo, shka bre, jo, kur se qëre, dora, për që ja vetë. unin juve shumë, që mos po ja prishni gjumin ai kujna se keni. Ja, kote Po nëse folni me pësht pësht pësht, e keni Ja, për qëllim... Për gjumë, bre, ku shtrejnë. Ku shtrejnë. Ti ki cene dhe mas njeri, se na veç për gjumë e thoj, e folim me zonë vogël. E di, e Shuj di. se na ka dol zoni i zi. Po, bre, y, valla. Pa lidhje shumë, pa ma na fal. Vllai S'ki ma. faj, ti na ki toleru boll. Po, që e kam bo këtu gjithë se cili e ka bo. Me dashje, pa dashje, këtu s'bën mu. Ani qëta që po preken mas shumë ti qëta kanë jep Po nuk kanë mujtë me bo ma shumë se jo, se jo tre nashta i besoni njëri tjetrit dhe këta si besojnë edhe nuk mund të fol diçka që s'folet pa Po mikrofon. qajo është, qajo është Po shirri qajo është, që... po qajo ka një 13 shku në minim, jo me zbrit 10.000 euro, nëse tash nalim edhe menujnë qysh do të më kanë. Ani bej, na kishin qu, qa është sot? E mërkure. Na, me na qu, na qujnë me dash. Ku me na qu sa interesante shku. Amo veç tret. Veç tret, dhe. Veç tret, po dhe, po, veç tret. Se me Ishim na e veç shtu dy. që aty në nominim që o që dash. Si di është, po. Ti o burr. Që po të fke me marrë njëri një... Me pikturu No, sene. no, no, se të kuptu, e, nuk i dihet kur, veç po them nuk i dihet kur. Që na shtë jo qesin në minim, a jo? Po si- Se din më i kur. Na është si po vallajt premten Pasha, gjatë zote, Po prime nëse e kështë gjithë në minim se mi i hek 10.000, pse mi hek 10.000 euro. Po për tjerët, Ja, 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 se kuptoj. me na kuptoj, dënu Jo, neve ne ma kuptova, po e veçan. ktheva, o lëndrem, nalu ma. Ani dhe po më them si dihet kur këtu. Po, ani dhe unë e të kuptova, qa po të Ani dhe unë s'kuptova që kuptove. Çka të ma? E vëlloj, se ke kap shta kushtrim. Tash as lejohet as kështu kuptova, as kuptova. Vallai, po ne niva dikon të i thonë në banjë nëse jam. Kontrollo mikrofonin, ko shtrejnë? Ani, ani, Ani ora, ora, ora. kushtrimi sot të pe që mund është mi bujt të veshit diqysh. Maroko jam në informacione pe jashtë. Vëlloj, normal këto janë mundu shumë e marrë informacione për jashtë. Okej, si çka. Ani ma njavën e parë, ku, ku? Ani lëndrimi, si gru e keqe, ajo i ka të i ka hajde kallëzo kënej. Bali, bre. Po se nuk u konë në plan, po thjesht qysh mu ka kujtu. Se Po na- kem do me të thonë, fol unë për sa që muta ashtu me pa diçka. prej outfitit tënd, Se më shumë i vëmendshëm. I na kom birthday të kësaj. Po. I na kon jo në birthday kësaj, po në party. Në party, në party. Me limin. Party. Bej, qatë natë e ka kallëzu Aurora. No, më rona, të kërcet e kom pos në ditëlindje të kësaj na vesh. Po jo, jo, unë Po, po, po. Outfitin që e pata unë e kem ditëlindje të Ljonës, bravo, po. Po moj. E këtyne Se një herë e pota ato të zezën, me ndrova. Sa s'm ka ra mena, po din, po nuk e ditën edhe me këta që kem të fol diçka për ta. Tash, u, një me thash se se dini. Kira dy po të disa. Shumë të bre. Amo nice, veç për faktin që po më pëlqen është që është të ndodhur në fund, atë. Wallah, po i pa koncentru në këtë djalë. Jo, s'ke shknena vallaj. Me që kishte menu me Nuk po vetë, me tash far, far balje. Çka, bilet kishte dalë Po për po dhe diçka. po, se shumë pa lidhje. Shumë. Po masi është në fund është okej, atë, pse jo? E pse po thua se janë fund? Se ka mujtë me ndodhë gjatë të në kohës, vëlla, për 2 muaj ditë. Po vallaj. Kur të kështu është logjikisht ku është ideja mas 2 muaj e gjysmë me ta të rejk vrejtjen për një sen nëse ka mujtë me ndodhë të në kohën. O kur i theksu kohët e fundit. A i pa me video? Po po dhe po se Kohët e fundit do kohën e theksume që kësaj. Kështu me të madhe, me të madhe, do të thonë sidomos me tri hyrje të reja ti ka e sjellën sa të shtëpisë, kujdes, kujdes, kujdes o kon. Këtë klipet që dolen, Lini Dallçe, Aurora, na këtë, do të thonë outfita që i majnë na. Kohët e fundit. Me të madhe. unë me flok të bardha. Po dhe realisht këtë kanë shumë. Po më nejt, Sareta. Edhe me Lionën kesh tash na është mas dik lindje saj o puna ja pun. Shna është beson s'ki çka bën tash. Po që ajo shumë cringe. Amo për që s'po më vlën bark me ditë qa folin vesh, ju tre, E di që të lënë kushtrin, po s'kallzoj kurr. deka krejt. Jashtë. Inshallah dal të premten edhe i kuptoj krejt senet. Se veç me qit, veç me qita ku më mirë. Jashtë, kom kallzu fletoren që e kom me këtë senet që i kom bom big. Okej. Kur s'merr gjumi me gjiklas dhe gjenë merr, Lën, lën, mos përmena se sene. edhe kjo sirena e gjiklasës, Ani se debatat për informacione. A do me ja? Po. Pen, si po rriune. Hajde më në qa po rrim vetë. Qumë? Veç, në zgjo. Hajde se e pinë cigare. A je sigur s'po Që vjen? të me do që të e bë që do shkon? Hajde dhe më së bëjt interesant. Apo vjen? A je sigur? E pse unë do bëqa dush, unë jam të ecë, po ti që i të po? A ne, apo do me mi qitë do që se a ka halot shkejt i marrë. Nuk ka. Mira. Hajde dash. Qa më the? Tash hajde, se hini lëndrimi. Unë i ca kur i lash juve dëve qëtu. Po kur e par që jeti lëndrimi, nuk ktheva te ti. E vrejta, veç do shta me botë madhe. Me qanë kjo i Beni. Qysh? Si Benita e bo. Pse? Shka se hini lëndrimi. Benita me kuptoj pak e ty. Ti qa ki? Për mu është tjera e parë që të thash. Jo, s'është tjera parë. Ajo, a? E pse të brajti që tash? Pse që tash atë e pruve? Pse e të Se prova? s'ke qa shtë heq. Se bash aj shka ju në erdha. Se ma se na jeke 10.000 euro, tha dhe motra jote. Është mostrës tam si dulem një ato. Tha i dul veçanarisht. Sa e gajtëm ka kopë të gjumi, thonë dhe s'ka mu marrë. Ha, Më ma dhezë. që e kim ndrejsh atë cigare? Ama. Po, nuk ma Jo, qite se ka. nuk mundesh. Mos po ma prish, se ma herët e prisha. Shumë kështu. Pra. Se më ka thonë më bëj madh këna më jo shkrepsa. Edhe që atë thënë kënë të qeru me mu. Ama dhe një s'pë du përse na. Far, Ama de? filma. Ha, Po ti e more, o burr. Qupe më zëni filma fëmive. Po ky fëmijë më është. Kjo edhe Benita, të njëjtat meni kanë. Për momentin për mu. faleminderit për komplimentin. Qa është theni e the bre, qa është ajo? Qa tha? Qa ka thonë? Që të ka zënë, vetë. Për mu është diçka mes meje edhe Aurorës, nëse do me të kallzu. Për ta qerin me ty i ka zënë Do është jetës. me ditë se. Bash hiq sen. Gjithë na që ta që ujë, unë e të të shtrautë që na, na mikrofon. S'kena pas në sena. Farë çdo natë, na 8 sekunda dhe flajna. Ma bëjtë. Kur gjë hiq. Ama nëse më ke vetë, pse kom reagu që ashtu, a? Te pjesa e postava, a? Tash veç dije peshën e fjalës, çka do me thonë. Tash, jo, unë po du me ditë tash saktë Am për dolaj që po fija. du me thonë ti Po me mirë dhe mirë, ama veç po du me thonë Që që... jam me nënkuptu shumë sene, Okej, po veç- Që fund kur me një diçka nuk muj me mri, Unë veç po them dije peshën e fjalës, që kash. Okej, le, po që tash ke diçka ndryshe. Po është diçka ndryshe, se është një sen që ta kanë thonë plot, edhe s'ke zgjedh me reagu, edhe në momentin Po që ta që do të me thonë unë, reagu? ti reagon. A peshe? Do Qa më, ke edhe puna? mu, s'është, ma kanë thonë, sa në një jetë që ma ke thonë ti, parë se ma thonë ti, kur ma ke thonë ti, kom reagu. Qa ashtu për qa duhet Kështu me që merre reagua, përgjigjen, Dhura? pse? Jo, ke ma thonë konkretisht përgjigje. A le? Okej, le me një se kemi Pa jetë e marrë vesh, em të thonë. Unë jam të e marrë vesh, po ke ma thonë konkretisht pse pe thu qatë sen. Sen breke qëtu kushtimi lëndrimi une. Unë u qëva dha shumë po narë, po shkaj, edhe shkuva diçka me hangër, unë ola që atë, të interesi. Lëndrimi u që me dal, unë erdha e poshto vetë, u ktheva dhe me thonë, tha shu hajde ina mrena, tha jo hedhë hini lëndrimi. Me menjët Benitës. E tash sene që mi ke thonë ti mu, me menet kujna i ke thonë? Me të mija. A jam të thonë në prej që jam të thonë këtë banorët njëjtin sen? Po jo, se si e para që e ke thonë atë sen. O, unë ta kum thonë ty me ditën e dytë atë sen. Po mirë dhe mirë, po e ka thonë dikush para teje. Po unë se kum një. Po si do që tjetë. Po që ka rëndësi jam të ta thonë që të pikë loje, që jam të e thonë këtë banorët. Po gjithë kanë thonë. Që tash jam të ma thonë mu, unë ka jam të usit njëjtin sen jam të ma thonë. Atëherë nëse kanë thonë, e kanë pos me ty jo me mu, tash e kanë kop me mu. O një dhe kollaj e Po tash kemi ti qa po shmang. dojnë, e tash qa po dojnë banorët, ti po dojnë më thonë dhe ti të njëjtat sen mua qa? Po jo se e ke thonë edhe ti të njëjtin sen. Që ma kanë thonë mu banorët. A, a veç po do me ma kthy, do me thonë s'kin me naj sen, me naj qëllim. Veç po do me ma Po kthy jo, qa më- të kum thonë edhe unë e ty. Veç po të kallëzoj që është pesha e fjalës. Mm, Që ti këca këtu me? O, me qa muhabeti po merrshi jo. Për ndryshe sa i përket asajna ta kom thonë edhe sot që më është mi u shmang llafeve. Shumë kollaj. Si për shembull? Për që ato që ta kanë thonë ma herët e, që të kanë po që të kanë po asnjëherë këtu mrena. Jo, s'ma ka thonë kërkosh qa të thonë. Po, më the që të kanë thonë që këke ma e gjalla, që të kanë thonë sot? Që dy dit, dy, tri ditë më thanë. Jo për që e marrë, shkova mu si unë krya, atë nuk më pam diçka që s'më kam pa. Që din që fjalëve tua unë i shkoj mrapa, më thevi që edhe sot, edhe sot, prej nesër tani ju shmangë. E po. Mund është edhe sot, se është Jo, mos të më thepin një që Teloshe. tash të respektoj se i pak më i madh se. Ma na, mu i me ndru me tonë për sot, pra? Një s'unë është më ndru. Se kena vendosë. Okej. Unë jam ma e vendosë se ti. Se me dhe me të. Që dy orë jam me të njëjtin muhabet, që u të ma thët kë.